Vojza, së po du me apri shtratimi, së po du me vetë diska shpejt. Që që kemi sëtë? Për se venjë kemi? A së po të në me bu ma vetë? Jo. Pes, qes? Kalu për shëtë mirë. Ciao. Sigurt? Sigurt, sigurt? Ves? Jo. Keni ku asë gjusore, asë një orë, vesë një 2 minuta. Për të se venjë kem? Prej 5. 2-5, apo? Shoqe, emrat? Gjerina, Gëntjana. Qa studion ishtë në përgjithësi? Pedagogjin. Pedagogjin. Ma anatomi trupit, dini kështu keni informacion? Pa. Për zamërën, për shamë, ma e thjeshtë, e di që me zamëri dojna, ma doshtë të tonë në përgjithësi. Po, qa kryin si funksion zamëra, e dim? A e dhemë personalisht, a e ke mëru? Së përdi, kërën shumë funksione. Zaman qarkullimin e gjakot. A, pom pan gjakot. Që kjo ke? A e më tjere të shumë. A e ki ditë të ja jo? A e më sove shumë. Të ta përgjigjen. Oke, kalushit mirë. A e të tungë zëz mirë. Si pomp, slak, slak, slak. Ma e pështjel gjakon dhe na e qarkullon zë trupin. Sa të vesh një pytje, s'pi mënujnë fartë. Që bënët që shpërndohet taktike? We, valam nuk e një zhduk, s'puf! Vojza, mund t'ime mi unor pak minuta? S'ka përse. Për që të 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 kje? Për Gjakovës. Gjakovës, emrin? Ardian. Ardian. Deshna me të vetë kërën e dënë me zamër, Ardian? Familjen. Familjen. E kështu se organ zamëra, qëfar funksion e kryu në dënë? Po, qarkullon gjakon. Do me thane pompon gjakon. Po. Okej, se thash, dole thash me kësyn njerës këm për dojnë, apë din që arrolle. Jo. Qështë përgallon e përgjithësi? Shumë mirë, dhe shumë. Po, studion e këtu? Po. Qa po studion? Juridik, mas. Juridik, pas ke më bo avokat atë gjukat? Ta shojmë, ta shojmë, po bo, rrugës jemi, po, qatë, po bezojmë. Qëtë të pikësynëm qaj ki? Avokat. Avokat, thash më zë tak, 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 gjukat. Ma mirë mi mbroj gjinën, sa mi dënu. Allah, Allah, mirë e kishtë. Më shëtë gjukat që me koni mirë. Po e mbroj, pa betë që apet e dënona. Po, jo, pa e dënu, pa kselena, e vërtet, po të shëndet shumë. Hajde, kalim një. Që shoku për të pratë, na iku. Po, hajde, s'ka lidhë. S'pas ka qef kamera, da? Ja, si ka qef kamera. Okej, s'ka problem, e i zëtë mirë, kalim shëtë mirë. Falja ke Gjakovës. Vazhdojmë izdashur me një mision. E dim që e din këtë pyti, përde është shumë e thjeshtë këtë që e këmë zedhë sot, po pëse mësë mi vetë, mështë e këshyre? Që që dhe në dikur që se dënë, s'ka lidhe, ja halëzohim na. Se të zanë kemë? Prishtinës. Prishtinës. Emrën? Eglantina. Eglantina. Desha me të pytë shtë një pytit pak personali, nëse të më përgjizme, nëse të një. Kërën e dënë me zamër? Momen. Momen. Mishëm. Po kështë të zamëra se organi trupit, qëfar funksion e kryna e dënë? Funksionin kryesor. Kryesor. Në më thanë që? Që... Që e bënë gjokët? E pompon? E pompon. E pompon, përse kipaj se për momente tupë ka njerë. E, për të vajnë drejshëm. Që ka lënë, me qa po mirëne? Me përfundimin e shkollës. Qka po përfundimin? Jam mjekësi. Mjekësi. Qka për... Stomatologe. Stomatologe, okej. Lakt me zamrë kërë. Zëdat mira, tëngë tëngë, kalushit mirë.
kom kom fal. S'kam problem. Shumë shpejt ju lëshujna, veç ku ju pyti s'ka shpejt edhe mune me të qenë të fidera. Qështë të kemë se? Mirë, falim. Shumë që a i kja, i dhe morë që të pika mire? Jo, a mos s'kena shumë ku. S'kena shumë ku, okej, okay. S'pët marë shumë ku, emrin? Abite. Abite. Precizë të venë? Drenasit. Kënë e dënë me zemër Abite, nëse mund është me na përgjish? Nëse s'dënë, më s'na përgjish? Me zemër? Momin. Momin, okej. Okay. Funksionin e zemrës, sa e din qëfar funksionin e lunë rolin e organizmit zemrë? Bën qarkullimin e gjakut. Po, bën gjakun. Qikash, po të shremi njerë, fem dirit që më të pojnë ashojës. A përshem shumë i shpejt jam. A mëj me të marrë ku pak shem? Vez një sekund. 12 sekunda, 3 sekunda, 10 sekunda. Hajt Allah i lenak. Hajt më stak, hajt e se të goshkë. Hajt e të vez. Këshyru më së përna vjena i kush në Grodzk. Se sot pak problem. Njerët si kuha. Pritujnë edhe më nëllë. Zëtë një, zëtë një. Pushojnë pak, e në allullë të i njekësat. Jo, bro, shumë shmet lirujnë. Falë, allaj. Jezë më stani për ta folëm. Këtë stofi. O, qa me folë, bëmë do. Ski qa folë, a e në mirë jo. A e në të punu alonë i së nesh, ha? A në shushur. Së për na folën, zëtë. S'na folin, s'na folin. I kanë shpërne. Shime.